Duam Zora! Ishulli i Sezanit dhe gadishulli i Karaburunit beten destinacione trend për të vizituar në Vlorë, jo vetëm për bukuritë natyrore, por edhe për të shuar kureshtjen e misterin për dy atrakcionet që deri pak vite më parë ishin të ndaluara për civilët. Por si mund të vizitoni Sezanin e Karaburunin? Mënyra me letë është për mes detit me anije. Prej disa vitesh këtë shërbime ofrojnë disa agjensi turistike. Ato nisen nga porti detari Vlorës, por edhe nga porti jahteve në Orikum, nga Radima, madje edhe nga bregdeti i Himarës, ushton 2000 lekë të reja vajtjardhje. Por kjo nuk është vetëm një mundësi udhëtimi drejt ishullit. Ata që disponojnë mjete private ujore, mjafton të paguajnë tarifën hyrse në kalat dhe mund ta bëjnë këtë udhëtim privatisht. Aventura nis në orën 10 të mëngjesit. Kamera e radio-televizionit Tora në Vlorë udhëtoi drejt Sezanit e Karaburunit bashkë me rreth 200 pushues shqiptare të huaj. Udhëtimi në det zgjat disa orë, ndaj operatorët turistik kanë marrë masa që ai të jetë argëtues. Turistët kanë mundësinë të kërcejnë në ritmet e muzikës, të shijojnë një pije ndërsa marrin rrezet e diellit. Park kombëtar detar, Karaburun Sezani është i vetmi park detar kombëtar i Shqipërisë. E vetmja gjë që ndryshon shumë është lishmëria e anijeve, është zgjerimi i gjireve, është hapja e Sezanit, është mundësia që çdo njeri mund ta preki edhe me çmime tani mjaft të lira, të gjithë këto aktivitete fantastike që organizojnë në këtë gjë. Parku ofron atraksione të shumta natyrore, kulturore, historike dhe turistike. Karaburuni është ndalesa e parë e turit. Nëse nuk keni vizituar Sezanin edhe Karaburun, mos pretendoni që keni vizituar diçka tjetër në Shqipëri. Domthonjë kjo është motua e kësaj vere, shijoni Vlorën, nuk jeni në ëndër, jeni në Vlorë. Gëdishulli është ajo pjesë e bregdetit Vlonjat ku turizmi mund të gjejë terrenin më të përshtatshëm për të zhvilluar, 25 km larg qytetit të Vlorës, në rrugë tokësore. Por që për turistët dhe pushuesit vendas, të shkosh në këmbë ose me automjete në drejtim të plazheve të Karaburunit është tepër e vështirë, si rrjedhoi relievit kodrinor të zonës. Peizazhi natyror i gërshetuar me atë historik e bën atë një relief ku vizitori mund të befasohet pafundësisht. Edhe vjet kam qenë dhe më ka pëlqyer shumë. Po, edhe ishulli i Sezanit. Është çik i shkret, po mirë. Është shumë bukur. Uji është një mrekulli që u ishi Sezanit. Është për. Bregdeti tepër i thyer, lëndina që zbresin deri poshtë afër vijës së ujit, ngjyrat e shumta dhe të fshehura, plazhet e vigjëra janë disa prej elementëve që pothuajse nuk i gjen askund tjetër në bregdetin shqiptar. Nga dishulli i Karaburunit përbën një nga elementët kryesorë të paketës turistike që ofrohen për të huajt. Në të tashmë kanë filluar të krijohen edhe plazhet e para të menaxhuara nga privatët. Turistët që kërkojnë të vizitojnë parkun detar kombëtar Karaburun Sezan vijnë gjithmonë në rritje, një destinacion i shumë kërkuar për pushues të apasionuar pas bukurive të natyrës, por edhe aventurës nga Shqipëria e vendet të tjera të botës pa dallim. Kemi ardhur me kënaqësi dhe po e shijojmë goxha këtë udhëtim dhe këtë ekspedit në gadishullin e Karaburunit. Vizitojeni Karaburunin sepse është një vend i mrekullueshëm, është shpella e Haxhi Alis, një atraksion, një gjë ku turistët shkojnë edhe kalojnë mirë. Ka edhe shërbime si jet ski, motora që turistët i marrin me qira dhe bëjnë shëtitje nëpër gadishullin e Karaburunit. Gjatë përgatitjes së këtij materiali, grupi i radio-televizionit Ora kontaktoi me turistë nga Kosova, Maqedonia, Italia, madje edhe nga Serbia, si dhe nga dallasi i largët i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për ta, bukuria që ofron Karaburuni është e mahnitshme.
hera e dytë që vizitoj dhe është një vend shumë i bukur, ja vlen të vizitohet. Ka pëlqyer edhe udhëtimi panoramik tek shpella Hagji Alis dhe tek Sazani, por që edhe Karabruni është shumë vend i bukur. Them për vetë, është hera parë që hyb në një anije dhe më duket mjaft interesante kjo pjesë e udhëtimit në anije. Patjetër edhe ka na ka lënë shumë mbresa kjo pjesa panoramike e vendeve, janë shumë bukura, jashtëzakonisht bukura. Era pa. Mirë shumë gjëra. Cila ka qenë ajo gjë që u ka lënë më shumë mbresa? Udhëtimi edhe ky vendi këtu shumë i bukur. Pjesa argëtuese, por sidomos edhe ky plazhi, se vende tjera të Karabrunit nuk i kanë vizituar akoma. Udhëtimi me anije ishte një pjesë shumë argëtuese, por edhe pak frikësuese, por në të vërtetë u kënaqëm. Ju prej nga vini? Nga Tirana. Mbi 5000 kanë vizituar vetëm qershorin e këtij viti, dhe më shumë se 45000 përgjatë sezonit veror të vitit 2018, rreth 40% e vizitorëve në Karabrun dhe Sazan ishin shtetas të huaj, shumë prej tyre premtojnë se do të rikthehen. We're grateful that Valore is such a beautiful place. Është një qytet i bukur dhe ne kemi mundësinë të shohim dhe zbulojmë këto destinacione të bukura. Jam dashuruar me njerëzit dhe natyrën këtu. Unë vi nga Dallas, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është e sigurt që unë do të rikthehem. You like Karabrunin, Sazan? I do, it's beautiful. Investimet që janë bërë në Gadishull i kanë dhënë shtys turizmit, por ende ka vend për përmirësime, kryesisht në lidhje me shërbime dhe sigurinë në plazhet e krijuara. Ne jemi turist, jemi nga Kosova dhe jemi student. Gati një vit jemi këtu dhe është shumë siguri në nivel dhe nuk ka diçka shqetësuese. Duhet bëhet më shumë investim në infrastrukturë, në shazlone, në gjërat. Shërbimi këtu si ju duket? Shërbimi është në nivel, por që nuk ka të shumë zgjedhje. Shërbimi është në rregull, por higjenas pak në përreth duhet përmirësuar. Përveç janë shumë bukura dhe vizitorë nga shumë njerëz, nuk u dim, nuk më duket pak edhe siguria nuk është asë madhe, sa i përket plazhet që janë në Karabrun ose në Sazan. Për shembull, në rast ndonjë rreziku, diçka nuk është se mund gjesh ndihmën në dur. Mendoj kështu, nuk e di. Të duam Vlora. Vit pas viti, Riviera Shqiptare po tërheqet dhe vëmendjen e turistëve VIP. Jahte e veliera deri në qindra milion dollarshe ankorohen në kepet më të qeta, nga ku shijojnë detin e plazhet që vështirë se mund të arrijen nga toka. Karabrun Sazan, falet e vëmendjes së medias ndërkombëtare për shkak të historisë së izolimit, e kanë kthyer atë në një atraksion ndërkombëtar. Për të shmangur aksidentet përgjatë pikave të frekuentuara të parkut detar, janë vendosur bovat lëndruese. Bovat sinjalizuese janë të pajisura me një GPS satelitor, i cili i mundëson administratës kontrolin 24 orë mbi të dhënat e pozicionit bovës, po edhe të dhënat e tjera që kanë bërë me baterin, apo me element të tjerë, në pikat ku ato janë vendosur për të monitoruar sa më mirë parku. Ato do të shërbejnë për ankorimin e mjeteve detare që ofrojnë ture në zonë, por edhe të mjeteve të tjera private dhe jahteve me turist që mbërrin në vendin tonë. Duke krijuar kështu mundësinë që për herë të parë të futen disa mekanizma të cilat fillojnë gjithë të proces. Po vendosen 5 bova për këtë sezon, të cilat do të jenë pika ku mund të ankorohen mjetet që vijnë për të vizituar parkun kombëtar të Karabrunit, por që do të jetë një shembull i parë se si mundet të krijohet gjatë gjithë zonës bregdetare lehtësira të tilla. Do dodim shumë që viti arshëm, në qofë se këto 5 bova do të kenë sukses në këti viti, të shtohen, të bëhen disa qindra për tyre në gjithë bregdetit. Por si në të gjithë vijën bregdetare në sezonet turistike, palishmëris nuk i ka shpëtuar as zonat e mbrojtura. Një pjesë e mire bizneseve të ndryshme që shfrytëzojnë plazhet apo detin e kanë bërë këtë pa kontratë. Kjo përkthehet në informalitet në kurriz të buxhetit të shtetit apo bashkisë, e cila këto taksa mund t'i përdor për përmirësimin e shërbimeve ndaj vetë turistëve, por edhe në rrezik. Masa që do të merren janë do të jenë shumë të rrepta, patjetër që ne do të jemi pjesë e task force-s. Fatmirësisht pjesa më e madhe e zonave të mbrojtura përfshin dhe vijën bregdetare, një pjesë shumë të mirë të vijës bregdetare, kështu që detyrimi jonë është dyfish, si për faktin që jemi pjesë e task force-s, por edhe si pjesë e rrjetit zonave të mbrojtura. Në mënyrë konstante deri në zbatimin e plotë lishmërisë nga gjithë këto subjekte.
35 minuta lundrim dhe jeni në Sazan. Ai është i vetmi ishull i mirëfillt i Bregdetit Shqiptar, një prej vendeve që gjithmonë kanë gjetur kurreshtje për ta parë e vizituar në Shqipëri. Për vite me radhë, kjo ka qenë zonë e ndaluar. Duan ta shikojnë, duan të shihin domosht, po oficerat që kanë kryer shërbimin në Sazan, vinë në fjalë me dëshirë për ta parë dhe ikin të vrarë. Kur e shikojnë atë gjendje. Turistat nuk e kanë njohur se çfarë është Sazani. Do të thonë, këta vinë thjesht për të shuar kurreshtjen. Çfarë ka qenë kjo bazë strategjike që ka qenë izoluar kaq vjet? Edhe vazhdon të jetë. Emri i ishullit të Sazanit përmendet që në kohërat antike, duke filluar nga shekulli 6 para erës sonë me emrin Sason. Gjatë mesjetës, ishulli kaloi në zotërimin venecian, ndërsa gjatë luftrave ballkanike, Greqia e pushtoi ishullin. Ka një sipërfaqe prej 5.8 kilometër katror dhe duket si një copës e shkuputur nga gadishulli i Karaburunit. Shtrirja gjeografike e tij është gjuvlindje dhe riperëndim, një gjatësi prej 4.8 kilometër, gjerësia më e madhe e tij është 2 kilometër. Reljevi i ishullit dhe i gadishullit shërben si port hyrëse në gjirin e Vlorës. Ishulli ka një pozicion strategjik në detin jon. Legjendat thonë se aty janë zhvilluar betejat të ashpra për ta fituar territorin, madje gjyret e fshehta të ishullit u përdorën nga piratët për të fshehur plaçkën e grabitur. Gjatë diktaturës komuniste, ishulli u shndrua në një fortecë të paprekshme që do të kalonte nga një bazë ruse nën komandën kineze, duke mbetur përfundimisht vetëm në drejtimin e pushtetit komunist dhe që sot është kthyer në një pikë turistike. Gjatë kohës së luftës së ftohtë, ishulli i Sazanit ka shërbyer si bazë ushtarake detare, ku ishin vendosur kryesisht anijet, artileria bregdetare e të tjerë. Sazani është një pikë që për shqiptarët është një pikë strategjike sepse ka patur 52 repart dhe ushtarak. Ka qenë rreth 3000 ushtarë e oficera, ka patur spitale, ka patur shkolla, ka patur ambulanca. Gjatë asaj periudhe, ishulli ka qenë i banuar nga rreth 10.000 banorë, të cilët kryesisht ishin familjarë të oficerëve që shërbenin në ishull. Sot si dëshmi aty janë 3600 bunkerë. Është hera e parë që vizitoj Sazanin. I imagine that there would be a lot of bunkers and old houses. Imagjinoje që do të gjeja shumë bunker dhe shtëpi. Është mahnitse të shohësh këtë natyrë dhe ndërtesat e vjetra për të imagjinuar si mund të ketë qenë këtu vite më parë. Çdo periudhë ka lënë gjumët e veta në ishullin e pabanuar, i cili prej vitit 2017 është çelur si destinacion turistik. Pas vitit 1997, ishulli u popullua nga baza ushtarake e Marinës Italiane me Guardia di Finanza si dhe Marinën Ushtarake Shqiptare. Shenjat e bazës italiane janë të dukshme edhe sot. Për pushuesit, Sazani mbetet një atraksion i vërtet turistik. Udhëtimi më duket shumë mbreslënës, shumë i bukur, me këto bukurinë natyrore të pashtërueshme dhe shumë mahnitëse. Për para 2 vjetësh kam qenë në gadishujin e Karaburunit, ndërsa sot ndodhem për herë të parë në ishujin e Sazanit. Ata që nuk e kanë shkelur më parë, thonë se mbeten të surprizuar. Unë herë e parë që vinë Sazan dhe kam kënaqësinë të kemë vete 30 suedez. Janë miqtë e mi, familjarë, ishte kënaqësi që pam Sazanin, por kishim pak nevojë për ndihmë, pak informacion. Megjithatë nuk e di çfarë mendojnë miqtë e mi, unë nuk kënaqa. Water is beautiful. Perfect. Do you like our city? I love it. Love it. I have been surprised. Jam surprizuar nga numri i lartë i shqiptarëve që flasin anglisht dhe bukuritë e natyrës. Unë do të rikthehem sërish në Shqipëri. Do you come again in Vlora? Absolutely. Absolutely. Nice to meet you. Oraret varen nga gujta që keni zgjedhur, por përgjithsisht turet në ishullin e Sazanit zgjasin deri në 90 minuta. Disa prej operatorëve turistik që po japin gjallëri detit në bryqet e Vlorës ofrojnë si destinacion edhe shpellën e Haxhi Alis. Ndodhet në gadishullin e Karaburunit, në afërsi të Kepit të Gjuhësës. Mënyra më efikase për ta vizituar këtë vend janë mjetet detare si anije, cilësohet si vendi më i bukur i parkut kombëtar detar Karaburun Sazan, e quajtur ndryshe edhe shpella ilirike. Ajo ka gjatësi 30 metër, lartësi maksimale 18 metër
gjerësi 12 metër dhe arrin në 10 metër thellësi. Sipas legjendës, luftëtarët e detar i shquar Ulqina, si quetur Haxhi Ali, u strehua bashkë me të birin në këtë shpellë. Prej aty ata sulmonin piratët e detit dhe duke bashkëpunuar me barinë, mbronin tregtarët dhe udhëtarët që kalonin nga ato anë. Në shenjë nderimi, edhe sot anijet që kalojnë aty pranë shpellës i bien sirenës. Përveç se një atraksion turistik, kjo shpellë ka një pamje të mahnitshme, si dhe vlera gjeologjike, pasi në të gjenden formacione stalaktitësh që janë krijuar gjatë viteve e shekujve. Nëse keni një skaf privat, atëherë mund kërkoni përvoja unike edhe në gjirin e djalit, Shën Vasilit dhe Shën Janit e të tjerë. Në bregu lindor formohet gjiri i Shën Kollës, ku është ndërtuar edhe porti detar ushtarak i ishullit, dhe në jug të tij shtrihet gjiri i Japrakut, parku detar Karaburun Sazan. Përmbar rënonat e anijeve të lashta greke, romake dhe luftës së dytë botërore, këtë i bën një atraksion më vete për eksplorator amator në New York, speolog e admirues të natyrës. Amfora të paktën 2500 vjeçare u zbuluan në thellësitë e ujrave të Karaburunit kohët e fundit në kuadër të një projekti të përbashkët shqiptaro-amerikan. Arkeologët besojnë se ato janë korintiane dhe datojnë diku mes shekullit të 7 dhe të 5 para erës sonë. Zbulimi i këtyre amforave mund të çojë në gjetjen e mbetjeve të anijes që mendohet të jetë mbytur në këtë vend. Kërkimet disa vjeçare në zonë kanë dhënë rezultate, ndërsa gjetjet e vazhdueshme synohet të përdoren për hapjen e një muzeu në New York. Numri të turistëve vit pas viti i ka dhënë jetë dhe industrisë së detit në Vlorë, duke shtuar ndjeshëm edhe numrin e anijeve turistike që ofrojnë shëtitje në jonë. Askush nuk e mendonte që në gjirin e Vlorës do kishte kaq shumë anije, të cilat lëvizin njerëzit për në plazhet e Sazanit dhe të Karaburunit, dhe vetëm vitin që shkoi, numri i tyre llogaritet e rreth 50,000, që kanë ikur nga qyteti për të shkuar në Sazan, në Karaburun, në shpellën e Haxhi Alis apo në atraksionet e tjera që lidhen me breakdetin. Dhe mua më vjen mirë që imazhi pozitiv i Vlorës është duke u ngritur fort, është duke u bërë një atraksion i ri në paketën e madhe turistike të vendeve të Mesdheut, por që me investimin e aeroportit të Akërnis, unë jam i bindur që Vlora do të shkëputet nga territori dhe do të jetë atraksioni turistik i viteve që vijnë, dhe do të realizohet ajo që unë kam premtuar 4 vite më parë, që Vlora si mbretëreshë e turizmit do të ulet në fronin që meriton. Këto destinacione dhe udhëtime janë tashmë pjesë e paketës turistike të Vlorës dhe kanë gjelëruar ato që Ministria e Turizmit e quajnë ekonomia e detit. Ndaj jo pa qëllim, Vlora është përzgjedhur për të hapur një shkollë të posaçme për lundrimin e vela. Filloi për herë të parë një shkollë fëmijëve për të edukuar një brez të ri i cili do jetojë me detin. Ne kemi shumë problem që detin e kemi bosh, nuk e shfrytëzojmë pothuajse fare ekonominë e detit, prandaj për ne si ministri, strategjia e re e ekonomisë detit do të jetë një nga prioritetet e punës sonë dhe le ta fillojmë këtu në Vlorë, në qytetin më portual të vendit edhe që ka një jetë kaq shumë të lidhur me detin. Por për ta bërë këtë ne duhet të kemi shumë më tepër njerëz të edukuar. Për të shërbyer detit, duhet të kemi politika fiskale të reja për sa i përket afrimit të porteve dhe marinave shqiptare për investime dhe po ashtu për shfrytëzim nga barkat e ndryshme të tregut të detit. Dhe po ashtu na duhet që të rinjtë shqiptarë të dinë më shumë të shërbejnë, të edukohen edhe të jetojnë me detin. Vit pas viti anije turistike që lundrojnë në jug po rriten. Kjo përkthehet në të ardhura për ekonominë zonale, punësimin dhe zhvillimin e sektorit të turizmit. Në shembullin e Vlorës, një anije turistike prej kohësh ka nisur të lundrojë edhe në Brigjet e Durrësit. Shesim paketën e anijes turistike, e cila do t'i bëjë të mundur turistëve që ta shikojnë Durrësin dhe bregdetin e Durrësit nga një tjetër këndvështrim. Mësojnë për historinë, për misteret që fshet e bregdetit Durrësit. Ajo është një lule e parë, por e një pranverë të vonuar. Ndaj Ministri i Turizmit është vënë personalisht në krye të nismave për të sensibilizuar biznesin
dhe për të orientuar atë drejt industrisë së detit. Për këto ne do të punojmë më fort bashkë me arsimin profesional për të shtuar profesionistët dhe njerëzit që mendojnë dhe të shërbejnë në industrisë së detit. Po ashtu kemi nevojë që së bashku me Ministrinë e Arsimit fusim më shumë edukatë për detin në shkollat tona, për të jetuar me detin, për të shfrytzuar detin, për të shfrytzuar varkat, potencialin e madh që ne kemi në det, dhe mbas gjithë për llogariteve tona, ajo që ka ndodhur në Rrë dhe një industri shumë e madhe që po ndërtohet nga vetë biznesi lokal, vendas dhe i huaj, përse për ketë hotelierisë dhe rritet kapacitet akomoduse, për 4-5 jetë do të ndodhe dhe në det. Është e pa imaginushme që një det kaq i bukur, kaq i qetë, me kaq shumë potencial, tjetë pothuajse se zero përsa e përket mjeteve lundruese dhe industrisë detit. Duam Vlora!